Kanë ngelur edhe 2 muaj kohë që drejtuesit e mjeteve që nuk kanë shlyer detyrimet me taksat që prej viti 2011 të paguajnë deri në dhjetor në mënyrë që mjeti tyre të mos dalë jashtë qarkullimit në vitin e ardhshëm. Kjo në zbatim të ligjit nr. 33 të hyrë në fuqi në muajin maj, që përfshin dhe procedurën e heqjes nga qarkullimi të mjeteve të transportit pas fshirjes së detyrimeve tatimore që parashikon se subjekte të cilat paraqiten pranë drejtorive rajonale brenda kësaj periudhe i kryejnë veprimet e heqjes nga qarkullimi të mjetit rrugor falas. Ndërkohë, për persona që kërkojnë të mbajnë në qarkullim këto mjete, detyrime tatimore u fshihen vetëm se është kusht pagesa e detyrimeve për periudhën janar 2011 e në vijim. Që prej muajit maj, kur nisi zbatimi këtij ligji, janë mbajtur në qarkullim vetëm 12 mjete, të cilat kanë paguar detyrimet. Ndërkohë, gjatë muajit tetor janë të regjistruar pranë drejtorisë rajonale të shërbimeve të transportit rrugor 87 mjete, ndërsa në total kanë qënë 1.282 mjete për një periudhë 6 mujore. Në total janë falur 8.524 vite për të gjitha mjetet e si përpërmendura. Personat të cilët nuk paraqiten brenda këtij afati kohor për të mbajtur mjetin e tyre aktiv nga ana e kësaj drejtorie do të fshihen detyrime tatimore dhe mjeti do të hiqet nga qarkullimi dhe nuk mund të rikthehet më.